Pasi fitore si kjo një luftar nuk hapse të rizënd. Vërtet, nuk na u vra asnjë. Tani unë se nuk e pse qash burri për luftë. Beteja si kjo rrall kanë bërë dhe luftar të vjetër. U bë kaq kohë, Zem. Sa shpejt kalojnë. Çfarë ke shumë? Asgjë. Ti diçka fshe. Paj, kë kapuç, nuk po mrin në kokë. Do të mësohet. Nuk po di si t'ja bëj me këtë gërshet. Askuj s'po ja ze dielli. Dy hallet në laj pas ke shot. Them ta pres. Më e mira me flok të gjata. Shkurtoj pak të pref në pa. Paj, nuk kam kohë të merrem me të. Çfar ke shot? Azem, kam dashur ta them. Dikush më sheh vëngër këtu. U bë kaq kohë që luftoj edhe përsëri. Dhe nga kjo qen ke kaq e mërzitur? Po përse më shohin kështu disa, Azem? Unë i dua të gjithë si vllazën. Edhe miqdelia, kthe në udhkur më sheh. Hajde, miqdelia. Ja tjetër burra. A jemi burra. Kemi edhe një grua këtu, miq. A je fort mojnusi, Azem Galicës? Paçi, më miq. Pusht që ke bërë sot, më shot. Dorët dhe. Ha, bërë, bërë. Lej lafet. Krisi asaj da ulluje, pas saj fitore duhet valja trime. Asja kam forë që anë ato, miq, në rrugë e qeta. E, më suqesh në burra. Hajde, djale, krisi këtë da ulluje. Hajde, djale. Hajde, All right.